përshëndetje miq, ja ku jemi sërish. Sjelljet që të bëjnë jo tërheqës me femrat. Kam folur tek faqja e Artilojës për sjelljet që të bëjnë më tërheqës me femrat. Por kam menduar diçka interesante, le ta përmbysim kupën. Edhe diskutojm për cilat janë sjelljet që duhet shmangësh me çdo kusht nëse do të mbash gjallë interesin e një femre. E kam fjalën për sjellje që nëse i bën përfundon pothuajse 99% rasteve tek asollja e friendzonit ose te njerëzit e urryer. Janë sjellje që nëse ti i praktikon ja bën vetes jetën malore me duart e tua dhe një herë që je në zonë, në friend zone, e këte ande, shumë e vështirë dalër sërish nga jo. Për ta njësur si fillim, duhet kuptosh që femra që në momentin e parë që shenjë një mashkull, fillon e skanon. Në shumë pak minuta, në vendijen e saj, ajo kryon një ide dhe e ka marrë vendimin se ku do ta kategorizoj këtë mashkull. Femrat zakonisht i kategorizojnë meshkujt në tre kategoritë ndryshme, pa nënve dije. Një, mashkull për krevat. Dy, mashkull për shërbime. Dhe tre, mashkull inexistent. Gjithmonë, kur njeh një femër, hynë të njëra nga këto tre kategori. Brenda pak minutave, jetë të njëra nga këto tre kategori. Normalisht pasaj me kalim në kohës edhe ndryshon nga një kategoritë të tjetra e kështu, po që në minutet e para mund të caktosh vendin tënë se ku je. Edhe është pothuajse komplet në dorën tënde në cilin kategori hy. Po sot do të diskutojmë si të mos hysh në kategorinë e shërbysit edhe në kategorinë e personit inexistent. Më kujtohet disa kohë më parë, një bised me i shoqen time, cilën e përshëndes, po më thoshte, si ka mundësi që nuk arrit do të gjej dikë, nuk ka meshkuj vërdal, nuk ka ma meshkuj. Dhe duhet shtoj këtu që ajo është vajzë mjaft e pashme. Unë i thash që meshkuj vërdal ka plot, por ty së të hynë sy fare, të duken inexistent, për ty janë si pemë që thjesht janë aty. Kudo që shkon ke meshkuj, faktikisht ke në pasticerin, lokal, në autobus, por ty së t'interesojnë. Është sigur të mos ishin fare. Sepse ti mashkull quan vetëm atë që të pëlqen ty. Mashkull quan vetëm tipat që do ti. A filloi të qeshte dhe tha, ketë drejt, por nuk i kisha menduar ndonjëherë kështu. Kjo është kategoria inexistente. Meshkujt që janë biologikisht meshkuj, por që femra si percepton fare si meshkuj. Pse? Sepse nuk janë dukshëm. Ndoshta këto meshkuj inexistentët kanë interes për këtë femër në fjalë. Por nuk duken, nuk shfaqen. Siç thash edhe tek podcasti mbi sfegrin, rrin si hije. E këtu nuk flas vetëm për faktin që nuk shkojnë t'i flasin, nuk e kanë fare aty. Ndoshta janë pikërisht edhe duke bërë muhabet me këtë vajzën, por janë të pa përfilshëm për të, sepse biseda nuk ka ngjyrim, nuk ka argëtim, nuk arrin të rezatojnë një energji të rrejse. Kategoria tjetër e meshkujve janë shërbysit. Tu të ndalemi pak, kjo është një kategori goxha interesante. Shërbysit, si shtot dhe vetë emri, janë meshkujt të cilat femrat i mbajnë rreth e rrotull për të marrë favore për tyre. Për shembull, duke shparë ose dëgjuar femra që përdorin një ose disa meshkuj si sponsor ose bankier, jo të gjitha normalisht, për fatë mirë, po është një fenomen që ekziston e dim gjithë. Këto femra shkojnë tek këto tipa sa herë që u duen lek, i bëjnë 2-3 lajka, për shembull, kanë një javë që ja kanë lënë sin ose që nuk i flasin fare, dhe pa pritmas i bëjnë reply në një story me të qeshur, ose e marrin në telefon dhe i thonë, hëmo ti si e, më ka marrë mali e gjëra si puna kësaj. A i si do shpëruar për pak dashuri, edhepse se beson do t'as vetë,
që ajo e do me vërte, i mbush mendjen vetes për dal prap me atë me mendjen se gjithsesi ka një shans, gjithsesi diçka mund ndodhi dhe fton për një darkë të mirë në një restorant luksos, me që ajo u bë prapë gjallë. Me pak fjalë, ajo i hedh një kockë të thatë dhe ai si qenush i gëzuar i jep lek, dreka, restorante, bijuteri, iPhone-a e tjerë si këto. Shumicën e rasteve femrat nuk shkojnë as në krevat me këto tipa, ha? I refuzojnë momentin e fundit. Për shembull janë ato shprehje tipike si jam mirë, jam me ato, duket se po ecim pak si shpejt, duhet iki se kam macen smur, e justifikime nga më të ndryshmet. Thjesht i përdorin me muaj, derisa ai hum shpresën. Do kesh parë plot dhe raste që ajo për shembull është e martuar me dikë, për shembull me një burrë të pasur. Por duket qartë që nuk e do. Është martuar me të më tepër për siguri financiare se sa për dashuri. Ai nga ana tjetër kujton se ajo e do ose të paktën nuk do ta shoh realitetin me sy, sepse faktikisht realiteti është i dhimbshëm. Nëse është akoma më i pafat, ajo edhe e tradhton me dikë tjetër, rregullisht. Sepse diçka që nuk mund t'ia plotësoj burrin, dashurinë, krevatin e tjerë e tjerë, duhet t'ia plotësoj dikush tjetër. Nuk do rrisë të ike deri në fund tjetër saj, dhe si murgesh. Madje mund ketë edhe fmi nga dikush tjetër, dhe ky burr të rrisi fmi të dikush e dikuj tjetër. Me pak fjalë ta përdor këtë mashkull, për t'i dhënë siguri financiare, tjere, tjere, por edhe për t'i rritur fëmijët që nuk janë faktikisht tjetë. E di, duke dhe shpifur, është e të mershme, po flasim për gjëra që janë realitet, nuk jemi për të reguar pralla. Kjo është një temë që është shumë reale, si tani, si në historikun e njerëzimit. E di e se mendohet se 1/10 e popullsisë botërore nuk e din se kush është babai i vet i vërtetë. 1/10 e popullsisë botërore mendohet që nuk e di se kush është babai i vet i vërtet. Kaq i lartë është shansi që të ketë tradhi bashkëshortore. Madje ky është një fenomen i njohur edhe në histori. Latinët e vjetër kishin një shprehje, thonin mamaja është gjithmonë e qartë se kush është. Klapa babai nuk dihet. Mamaja dihet gjithmonë, është e sigurt, kurse babai, megjithëse sot e kësaj dite kanë dalur edhe testet gjenetike dhe mund gjendet. Një stres më pak për burrat. Një kategori tjetër, shërbysash, janë shokët e ngushtë. Të famshmit shokët e ngushtë. Shokët e ngushtë, 90% të rasteve, janë shokët ngushtë sepse kanë dështuar për ta joshur më përpara, dhe ajo i ka kërkuar që të mbeten shok, ose ndoshta dhe ai ka insistuar që të mbeten shok. Dhe historia vazhdon kështu përpara. Ai që nga ana ti ka ndjenja për të, si gjithmonë, ajo që e di që ky ka ndjenja, por prapë mban si shok. Madje e përdor për t'i bërë detyrat e kursit, për ta marrë dhe për ta çuar me makinë, për t'i qarë hallet e shtëpisë në shpatullën e tij. E akoma më e tmerrshme, qofse është kaq i pafat ai tipi, për t'i qarë hallet dhe problemet që ka me meshkujt e tjerë. Për shembull mund t'i thotë që filani nuk ja var, ja ka lënë 3 ditë sin dhe kjo nuk di se si t'ja bëj. Dhe shoku i ngushtë që jep mendimin e tij dhe i thotë, po duhet ta lësh atë, ai është legen, ti meriton një djalë që të dashuron vërtet, ashtu siç je, sepse je e mrekullueshme. Duke nënkuptuar veten e tij, dhe ajo i thot ke drejt duke qarë e këte ndej, për pas 2 javësh qëllon që shkon në krevat për sëri me atë tjetrin. E pra, këto lloj sjelljesh më ke dëgjuar që unë i quaj me një përkufizim të veçantë fjalën peç. Këto njerëz i quaj peça. Dhe femra jo vetëm që nuk ndjen tërheqje, por ndjen mëshirë dhe përbuzje për peqin. Më shumë do
qenin ose macën e saj si sa një peqë, që nga ana tjetër e trishë sa që është, mund të edhe të priste kraun e vetë për një femër, për atë femër në fjalë. Kategoria tjetër është kategoria krevatit. Këto janë meshkuj që femra me pak minuta njohje, ose i lë një vend hapur për të hartmen, në qofë se nuk është mbushur menje të manë të manë, ose e ka ndarë menjen me një herë, që me këtë dëpalohet. Po ajo nuk e imaginon do të fare lidhjen me dashuri, fëmijët, qenin dhe një fund të lumtur bashk. Në momentin që një e këtë tip, ajo thjesht mendon që nuk as nuk e mendon fare, po thjesht i vjen instinktivishte, i vjen instinktive që të ky instinkti seksual. Ai tipi i zgjon instinktet pa vetdije. Tek faqja ime kam dhënë informacion se si ti je mashkulli i tillë, por do t'i dedikoj një kapitull në vetë me zën të ardhmen gjithashtu sepse duhet zgjerohem shumë më shumë. E kjo është një nga pikat kryesore të lojës. Por çfarë ka ndryshe ky mashkull, ky i fundit, mashkulli i krevatit, nga të tjerët që përmendëm? Si fillim ai ka shtyllë kurrizore. Shtyllë kurrizore janë kafshët që nuk janë butak, si puna e midhjes dhe oktapodit, që kur i nxjerr nga uji shpërndahen gjithandej dhe janë si qyre dhe marrin formën e enës ku futen. Pse? Sepse ka besim, ka vetë besim për veten, ka respekt për veten. Nuk lejon askënd që ta trajtojë si peç, as nuk e imagjinon dot. Ky është tipi që ka krijuar ai shumë përvojë gjatë jetës së tij, sa kur hyn në një vend, femrat nuk arrin të mos e shohin. Është sikur rrezaton energji seksuale. Kur flet ka zët plot, kumbues, bën shaka si i vjen dhe kur i vjen, është i qetë gjithkohës, rrezaton sigurinë pa parë. Nëse një femër i kërkon një favor, ai nëse do e bën për të qenë i sjellshëm. Por ama ja kërkon dy fish çmimin pas nëse mundet. Me të nuk ka asgjë falas për femrën. Madje është i rrept edhe ndëshkon nëse ajo sillet keq në kuptimin e mirë të fjalës. Vjen fjala, nëse ajo vjen me vonesa, ai e bën paguaj tavolinën ose për shembull një rast që më ka ndodhur para ca ditësh, isha në një bar dhe njoha njërë, nëpërmjet një shoqe, bë muhabet me shaka si gjithmonë, këtë andej, situata u ndes pak, ishte mirë, i thasht lëvizim nga tavolina dhe të shkojmë pim diçka në bar. Ajo pranoj, dhe kur ishim aty, kur po porosisja, po e shia me bishë syrit, edhe bëri si kur i ra çanta. Unë e pa shumë mirë që e hodhi vetë. Dhe më tha, ke mundësi të ma kapësh pak? Ky ishte test i mirëfillt, sepse ajo e hodhi vetë, ishte test i mirëfillt, për të parë a jam vërtet tip, aq i paparë, aq bop sa e tregoja vetën. Si do sjellë ti në këtë rast? Shumica meshkujve do kapnin çantën dhe do ja jepnin. Por do ishte gjëja më e gabuar. Ka raste, teste si këto, që të vendosin me shpatulla për muri, dhe duhet të reagosh shpejt edhe bukur, sepse përndryshe nuk e kalon testin. Atëherë unë e pash, bëra një fytyrë pak si i bezdisur, për t'i treguar normalisht që këto gjëra ulu kape vetë, se do t'ulem ta kapu unë për ty, po, ja tregova me i mimik bezdisur, dhe i thash, okej, me buzëqeshje djallëzore, po më dhe një puthje në faqe edhe e bëj. Ajo më pak si habitur edhe më tha, okej. Ula, ka pa çantën, ja dhash, më tha puthje në faqe, çdo gjë okej. Ka shumë situata si këto, femrat i bëjnë shpesh, dhe për gjëra që ty ndoshta mund duken komplet pa hile, normale, ajo ndoshta në atë moment ka qenë duke testuar. Duke qenë se ky tipi nuk përkulet kollaj ndaj kërkesave të femrave, testeve të femrave, dhe i kalon provat me lezet,
Femrat e din që me këtë nuk ka gjë pa gjë, dhe nuk e marrin në atë gjithësësi. E din që ky është vetëm për atë muhabet, dhe me shumë gjasa nuk as nuk do të vinë mbrapa, nuk ka për t'ju lëpirë, për kundrazi, ndoshta do jetë ajo vetë që duhet i shkojnë nga pas këti. Ka shumë pjesë tjera që duhen diskutuar për të kuptuar se si të bësh më të rëgjizë me femrën, por do rikëthemi të këtema e soqme, sjelljet që duhet shmangësh me çdo kusht që ajo të mos humbi interesin për ty. Dhe duke shmangur këtë sjellje, ke bërë hapin e parë drejt joshjes. Sjellja numër 1. Mos u sill si lypës. Shumica meshkujve që njoh, shumica që kanë parë, sillen me femrat si lypës, sikur ajo ka diçka që ky e ndron. Dhe nëse ky i lutet mjaftueshëm, ajo do t'ia jap dhe do t'i shpëtoj jetën, sikur ajo është thesari magjik i artë që Zoti e bjen nga qielli, e ul në tokë dhe do t'i shpëtoj jetën atit. Për një vagin. Ka çuna të cilave për shembull ajo ka hequr vizën fare, ato akoma vazhdojnë duke i kërkuar që ajo të paktën t'ua shpjegoj, dhe nëse ajo pranon, ai ka për të ndryshuar për të. Por unë them që lutu sa të duash, në gjunjë, në këmbë, femra i urren lypsat. Kontrolloje pak veten kur flet, zhgoje, kur shkruan, kur flet, si të duket vetja. Të duket se je në një korniz lypsi, apo në një korniz vetbesimi. Pika 2. Mos u bëj zemër gjërë. Super pjeshkat janë mësuar të hapen dyert gjithandej, meshkuj që ju blejnë, dhurata që i thonë se është e mrekullueshme, disa tjerë që i thonë se do vrasin veten nga dashuria për të, e tjerë. Nëse mendon se do josh është një femër me dhurata, e ke gabim. Sepse ka shumë tjerë në radhë para teje, dhe ndoshta me dhurata edhe më të shtrenjta, dhe të gjithë janë në radhë për një qëllim të vetëm. Për ta kapur, por faktikisht, janë radhë për të qenë shërbyës. Si shtash, o je në kategorinë e shërbyesit, o je në kategorinë e palluesit. Njëra nga të dyja. Nuk mund të jesh të dyja njëkohësisht. Nëse femrën e mbulon me dhurata që në fillim, ajo kupton shumë qartë që je peç. Edhe do të mbaj vërdall duke përfituar prej teje gjithmonë. Pika 3. Mos e komplimenton nga pamja. Nëse ajo është një super pjeshkë, mendon se je i vetmi që i ke thënë që është e bukur? Pikrisht, e ka dëgjuar 1000 herë nga 1000 peqa tjerë. Kur ta dëgjoj nga ty, edhe një herë tjetër, me një herë do thotë, ja dhe ky, erdhi peqi radhës. Komplimento çdo gjë tjetër përveç pamjes. Pamjen as mos e përmend fare, sidomos kur ti jesh me goca të bukura, po fare, fare. Sidomos nëse ajo është super, super, super pjeshkë. Komplimenti më kufi, më në kufi lidhje me pamjen, mund tjetë diçka për shembull që ka të bëjë me një detaj, bje fjala, që ka busqeshen interesante, që ka linjat e mira, flokët bukur, ky është maksimumi, maksimumi që mund shkosh, bile, duhet mundohesh të kapësh detajet vogla, që me shumë gjasa nuk i ka komplimentuar njëri tjetër, më parë. Por nëse ajo nuk është edhe aq e bukur, mund të hedhësh një kompliment nga pamja se faktikisht do i pëlqente. Pika 4. Kjo është një nga pikat më të rëndësishme. Mos i thuaj të dua para se të bësh 10 herë seks. Mos përmend ndjenja fare, po fare, deri herën e 10 që të keni shkuar në krevat. Nuk ekziston përmendja ndjenjave para kësaj. Ajo le ta bëj me të vetën, por ti do vazhdosh abstenim. Ndjenja fare. Sa shok një për shembull që kanë shkuar si partizan me lule në dorë dhe me zemër në dorë për t'i treguar një vajzë se sa speciale ajo është për to dhe sa do deshin që ajo t'ishte e tyre, e tia. Unë njoh pa fund njerëz, kam qenë edhe vetë që e kam bërë. Kështu që
e njoh mirë temën. Dhe pytja është, e jashkove ja the. Jashkove more kurajën, jashpre e ndjenja dhe tuja, e tua. Mendon se fakti që ti ke ndjenja për atë, ajo do ketë për ty? Mendon se fakti që ti hape zemrën, ajo do mallëngjehet dhe do thotë, pse ishe kaq i sinqert, tani do hap këmbët për ty? Gabim. Ajo nuk do mallëngjehet, por faktikisht do trembet dhe nga kjo ditë tutje do filloj të çmang vazhdimisht. Sepse nuk mundi shprehësh ndjenjët nëse ajo nuk ka krijuar akoma ndjenja për ty. Femrat janë si macja. Po e panë që i ke piketuar, ikin me vrap. Edhe bëjnë shumë mirë që ikin me vrap sepse bota është plot me manjak, plot me njerëz që i stresojnë dhe i gjymojnë etj etj. Pika 5. Mos u bëj arrogant. Çunat kur fillojnë loj, siç kam qenë edhe unë fillimet e mia mësova siç ishte në EU, edhe fillova ta praktikoj, po e praktikoja keq si budalla. Mendoja se duke qenë arrogant ja i kundërta e peçit dhe do filloj të eci. Por nuk është kështu faktikisht. Më kujtohet bile një pjesë tani nga emisioni Aventurierët, që ishte ajo goca që po i binte kitarës dhe po këndonte, dhe njëri nga çunat aty, nuk më mend kush, i tha, "Ç'ish ky zë ose diçka e tillë?" I tha që nuk shkon fare, nuk e zë fare për muzikë. E kam pikërisht fjalën për këtë lloj arrogance. Kjo nuk quhet neg, kjo quhet sharje. Ose për shembull diçka e tillë si ç'është kjo bluzë koti. Kjo nuk është neg vetvete, sharje. Një situatë tjetër tipike për shembull mund të jetë kur ke një femër që e ke në dorë, që ti ka hapur letrat në tavolinë, ka treguar që ka interes për ty, vazhdon të fletë, të tjerë të mbalojnë gjallë. Nuk është s'ka arsye pse të cilësh arrogant. S'ka arsye pse ta ndëshkosh. Çfarë kuptimi ka, ajo i ka hapur letrat. Atëherë duhet të cilësh pak më i këndshëm, pak më i dashur. Gjithmonë me humor dhe me lezet, duke mbajtur atë lojën gjatë gjithë kohës. Por më i dashur. Është natyrën e çunave që kur fillojnë në fillim, kur kalojnë nga peçi në lojtar, e kalojnë në ekstrem. Fillojnë bëhen shumë agresive dhe shumë të ashpër. Është më mirë se ti je peç, por nuk është akoma ajo pikë që duam. Edhe ajo është gabim, ti je i ashpër. Pika 6. Xhelozia. Xhelozia nuk duhet të ekzistojë fare. Femrat ka raste që të provokojnë kastile, ka raste që e bëjnë dhe padashje. Nuk duhet ta marrësh kur personale. Kur, sidomos jo në fazët e para. Ajo mund të njohë një, mund të njohë një tjetër, mund të ta bëjë dhe në sytë tëndë, ti duhet rrish i qetë. Nëse ti e xheloz, fajn në fund ditës, e ke gjithmonë ti. E ke fajn ti sepse një, tregojnë që ke pasiguri për vetën, sepse mendon se ai mashkulli tjetër mund të ta zërë femrën, do të thonë është më i mirë se ty. Arsyeja e dytë është pse rri me një femër, pse merresh me një femër që të bën xhelos. Prap gabimin e ke ti. Nëse ajo të jep stres, leje ik vazhdo të tjetra. Ose duroje dhe rri si burr. Nëse ke vetë besim të vetja jote. Sepse nëse femra nuhat xhelozi tek ty, fillon të kuptoj që ke dyshime tek vetja. Mashkulli që ka dyshime tek vetja, nuk është ai për cilin shitet. Do të thotë që nuk është i mashkull me integritet. Dhe për pasoj, fillon edhe hum interesin. Do thua shti po Daniel, po femrat thonë që duan pak shenja xhelozie. Është e vërtet. Por ajo që anën kuptojnë me shenja xhelozie, nuk është të tregosh që xhelos, po të tregosh që ajo femër të përket ty. Praktikisht janë shenja përkatësie. Bje fjala që i rrim pran, që i kap dorën, që e mbron ose e mbledh nga mezi kur kalon rrugën, ose kur hyn diku që ka meshkuj tjerë që tregon që ti je mashkulli i asaj. Por nuk ka lidhje me xhelozinë, sepse përkatësia dhe xhelozia janë gjëra shumë të ndryshme. Kështu që mos e keq kupto, femrat nuk duan të thonë që
kërkojnë pak shenja xhelozie, kërkojnë shenja përkatësie, është tjetër. Pika 7. Mos u sill kurrë si i indignuar. Sa herë duhet ta them këtë? Sa çuna ka që dëgjoj, femra ka raste që do ta vjesi, ndoshta edhe shpesh, nganjëherë me dashje për të provokuar, nganjëherë pa qëllim. Për shembull, mund të ta lë si në chat ose mund të ta vjesi live, mund të mos vinë takim, etj. Etj. Mos bëj kurrë si i indignuar. Shumica çunave ditën e nesërme ose pasi nga ndodhur, pse s'më shkruan, pse nuk erdhe, ç'është kjo, bëjnë sikur i ka prekur në tela, sikur i shtyr zemra. Sillu sikur as se ke vënë re fare ç'a ndodhi. Indignimi tregon që e ke marrë shumë seriozisht. Tregon që ke interes shumë të madh për të dhe kjo i jep asaj të kuptoj që në këtë lloj, sidomos në fillime, që në këtë lloj marrëdhënie je ti ai që ka më shumë nevojë. Që do të thotë që përkthehet nga ana tjetër që është ajo që ka e përsin në këtë lidhje. Kështu që mos bëj si indignuar, gjithmonë sillu sikur s'ka ndodhur gjë, sikur qet, sikur nuk të intereson shumë se çfarë po ndodh. Sikur as se ke vënë re fare. Leja pas. Pika 8. I sjellshëm gjithmonë, por jo i mirë. Shumica peçave kur kanë një femër të mirë në tavolinë, e fiksojnë gjithë kohës me sy. Edhe kur ajo thot diçka për shembull, fillojnë qeshin me shakat e asaj, sikur të ishin të dëshpëruar, mundohen të mbështesin mendimet e saj, edhe kur ajo flet broçkulla, i bëjnë eloxhe, gjëra të tepërta. Pikrisht pra. Për shembull mund të bëjnë dhe gjeste si i bin kafen, i bin paketën, karikuzin e telefonit. Kjo është një autostradë e vërtet pa limit shpejtësie drejt kategorisë shërbysit. E ke parasysh se për çfarë flas? Është mirë ti jesh kavalier. Të kesh edukat, të hapësh dyert, ta ndihmosh kur kalon rrugën, kur hyp shkallat me taka, e tjerë gjithmonë nëse duhet. Por ka ndryshim me të qenurit kavalier dhe me të qenurit peç. Kavalieri e bën sepse do. Peçi e bën sepse mendon se do marrë një kockë nga pronarja. Sepse është i dëshpëruar për vëmendjen e pronares. Për vëmendjen pronares së vëmendjes ti, do të thënë femrës në fjalë, për cilën ai kundrejt cilës ai është joshu. Pika 9. Mos hi kurnac. Okej, Daniel, mund të thuash të shi naçmende, që parë the mos hi zemërgjër, bujar, tani na thua mos hi kurnac. Po, e them sepse çunat e marrin gabim, si që ka marrë dhe unë gabim në fillim. Çdo gjë duhet në sasinë e duhur. Femrave duhet t'ia garantosh kushtet, sidomos në fillim. Për shembull, është e rëndësishme ti paguash një pije, një darkë, etj. Etj. Nuk ka asgjë të keqe. Meshkuj kurnac nuk janë fare joshës. Më kujtohet kur në fillim isha fiksuar me idenë që nuk i qerasja femrat. Kjo për arsye sepse nuk doja të bija në kategorinë e shërbysit dhe madje e bëja dhe për eksperiment se sa mund të ashty me këtë gjë, pa paguar. Edhe ecte goxha, por funksiononte, i bëja që të paguanin, etj. Por prap nuk isha i plotësuar, kishte diçka që nuk shkon, prap marrëdhënia nuk ishte vaj, kishte gjithmonë një farë tensioni. Një natë më kujtohet që kisha vetëm 100.000 lekë në xhep, 100.000 lekët e fundit, tatë i muaj, më kujtohet. Dhe dola me njërën që kisha një orë online. Shkuam në Tiranë, te Folie, edhe shkova i argjova gjithë lekët me pije, duke që rasur. Mund të them që ja vleti çdo që ndark. Mua mbaruan lekët,
Vjela pa lek, pastaj paguaj ti ajo pjesën tjetër të fundjavës. Vjesia ishte super e mirë, çdo gjë shkoi mirë. Edhe besoj, kuptova që në atë pikë ajo ndje goxha e ngrohtë, që unë u hodha për të, isha kavalier. Faktikisht, nga aty e tutje, fillova ta praktikoj më shpesh. Sepse femra ka qef trajtohet mirë, ka qef trajtohet si adhuruar. Dhe nuk e merë për tërës këtë lloj sjellje, nëse ka krijuar të rrëqe seksuale për ty. Ka ndryshim mes peshqit dhe kavalierit, sepse kavalieri e bën sepse do, ajo ka krijuar të rrëqe për të, dhe ky e bën që ajo të ndihet më mirë, ndihet më rehat në prezencën e tij, sepse ai e di që femra ka nevojë të trajtohet mirë. Por peçi i bën gjërat sepse do të marrë vëmendjen e saj. Kjo është e ndryshme dhe edhe pse në pamje të parë veprimet duken njësoj, femra arrin ta kuptojë se cila është prapa skena mas këtyre gjërave. Kështu që trajtoi femrat mirë, mos i kurnac. As shumë zemërgjër, po kurnac jo. Jo. Lëshoj pak dorën her pas here, nuk ka asgjë të keqe. Mos e lër pika 10, mos e lër atë të marrë vendime. Në çdo rast duhet të jesh ti që merr vendime. S'ka gabim më të madh kur një femër pyet për shembull, ku të shkojmë? Ku të shkojmë sot? Edhe ti i thua se di. Ky është veprimi më i gabuar që mund të bësh, veprim komplet prej peçi. Burri vërtet duhet jetë në kontrol gjithkohës. Duhet di ku do shkojnë, çfarë do bëjnë, çfarë do hajnë, ku do flejnë, etj. Femra duhet jetë një mikesh në botën tënde. Kudo që ti jesh me femër, gjithmonë edhe me lezet, gjithmonë pa dalë arrogant drejto. Zgjidh ti tavolinën ku do ikni, zgjidh ti plazhin ku do bëni plazh. Ajo duhet jetë thjesht një mikesh, është sigurt ti të organizosh një tur për atë dhe ajo duhet jetë mysafire në tur. Kjo është perfekte. Dhe këtë shtrije në të gjitha fushat e jetës. Marrëdhënia me femrat duhet jesh ti që merr vendime. Mos i jep femrës përgjegjësinë që të marrë vendime, sepse ajo është një përgjegjësi ekskluzivisht maskullore. Qofse do jepja për qef her pas here, nuk po them ti je shovinist. Ti thuash femrave, jo, do bëhet kështu sepse kështu them unë, absolutisht jo. Po ti duhet t'jesh gjithmonë ai që i jepi denë në parë. Qofse ajo thot, po ndoshta është më mirë që t'ikim këtu, qofse edhe ty të pëlqen, i thua, po, s'ka gjë shumë ide e mirë, ikim aty. Okej. Okay. Pika 11. Mos u bëj psikologu i saj. Ti nuk je as shoku i saj, nuk je as shoqja e saj, as psikologu i saj, as nana saj, as motra. Ti je dashnori i saj. Nëse ajo ka drama në jetën e vetë, nëse ka ndjenja histerike, shpërthime emocionale, nuk është detyra jo dhe të merresh me të. Le ta zgjidh me veten e vetë, ose me këtë dojë, le të shkoj të shoqet e veta. Por, ti nuk duhet të jesh aty për të dëgjuar gjithë emocionet histerike të saj. E di që mund duket shumë paradoks, por nëse rri duke plotësuar tekat, të gjitha tekat e femrave, fillojnë dhe humin interesin për ty. Femrat nuk janë si meshkujt. Femrat për shumë kanë më shumë dilema, kanë më shumë ndjenja emocionale. Femra është një qenie plot e përplot me ndjenja, e percepton gjithë botën nëpërmjet ndjenjave. Edhe ka dhe ndjenja kot për sport. Ka ndjenja të mira, ka ndjenja të këqija, është thjesht sport për femrat. Kurse për ne meshkujt ndjenja keqe është diçka serioze. Ti mendon me tënden se po e mendon, po e ndihmon, më fal, për diçka që është serioze, por për atë është thjesht një re e zezë që po kalon dhe shumë shpejt do harrohet. Ajo që nuk do harrohet është që ti ndejte aty për atë, për t'i dëgjuar të gjitha prallat, hallet e saj, e mbështete, e more me të mira si një shok vërtet i dashur. Dhe prandaj ajo për këtë arsye të rezervon një bilet VIP në tribunën e shërbysave, pa vetdijen e saj.
Kur ajo të ketë kriza histerike, shpërthime emocionale, tjere tjere dhe kërkon që të ketë dikë që të qaj halët e veta, thjesht ndro tem ose thjesht largohu, ose lere të zgjidhi me veten e saj, edhe në qofë se ka djenjat këqia kundrejt teje, tani do dhe pak zotësi të ndarë se ka dhe momente ku duhet në rysh, ka dhe momente ku duhet në rysh, por në përgjësi mbaja mend, është ai momenti që e kupton kur gjërat po bëhen pak të tepërta, nuk je ti psikologu i saj, të merresh me ndjenjat e saj. Dhe këto janë pikat që diskutuam. Në qoftë se keni pyetje, mund t'i shkruani te komentet poshtë. Pres pyetje të tjera ose kritika ose sugjerime me gjithë qejf tek faqja në Instagram. Edhe shihemi bashkë herës tjetër. Edhe në përpostet e Instagramit. Tung.